Ma noli intron e videos. Sorry. Përshëndetje keve edhe mirë se ardhët me një video tjetër të Loti Vlogs. Përshëndetje. Jena kthy me emisionin Cooking with Loti and Lisa Show, që se kena bo që një 2-3 vjet. Një dy vita këtë kena bo. Ama prap llogaritet show, jena të rikthy me sezon 3. Edhe tashti kena me bo një recetë Lisa që e ka gjetë në TikTok, ku njëjtën kohë kena me provu do TikTok hacks, tricks, në kështu cila po na dhis. Do më thonë, që kena me bo, Kena me bo sweet, yes, çka? Sweet chicken. Sweet honey, rice, jo, sweet, Sweet rice chicken në do këta. Po si fillim e kena lënë me vlu ujin e urizit. E lojna urizin se do të me pastru, para se me qitë me zi. Edhe pezina njerë urizin se vën shumë. Edhe kom që ujin më herët, kështu që ka vlu. Edhe e pja hedhim ujin të urizit. Unë është po do këtë pas na veç me nej, bro, se s'pas ka më dhënë farë pune. A di qysh? Unë po du me bo edhe një egg fried rice bashk me pulën. Kështu që unë kam me përgatit egg fried rice, Lisa kam me përgatit pulën. E. Uff. Tani t'javën ashtu. Oh, I'm gonna slap it. Vazhdo. E i pak sasa. Do më thonë që janë përbërësit. Është çfarë është në atjerë për momentin. Këshërni, se ti bë. A di qysh? Këshërni. Më Po, mirë surprise. po shkojmë veç me flow. Sa del e del. Me rëndësi, unë s'kena me met. Jo, me qenë me boj, me mish me ja marrë mikrofon, nesër marrë. Ti bë bashkë i faj. Ja heki. Mocës këto kena me knaqë ti dhe unë boxer. Prigat. O, s'di. Po të rëqidhe. O do ka si kac, ish, po s'ka shansë me pas kac se kjo mishe barët. Bro, do shta më shnije, se Ama gjërë si jo. pulë, sa është ke? Që vëlla brut. Ka s'ka ka për. E marrë bronk janë e farë punë diçka. A bro, nuk e di pjesë e trupit mi, ja le më të pulët. Na, e prejna mishin për gjysë, në i trash, nuk zihet mirë, ose nuk fërgohet mirë, cilën do, që ta bëni. Mos po të ngëm, bro. Po, nuk është dhe me zioni jam të lutna. Alo, nuk kjo kom nis unë me përgatit pjesën tam, se alo nuk u nuk zi orizi. Ta këshyrmi. Veç atëherë do të A po këshyrmi cili e bën më të mirë. A më bën një me shtë një me shënë? Po do me preja? Ka, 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 ka. No, ata janë. Oh, slap it. Yeah. Jo, se jam të boj gore me bë po vi kështu. Që kjo është mënyra e pregaditës, se pilojna më të mëdhaja. Yeah, it's my turn now. Ah, e kështu meq. Jeta e vështirë, kjo pulë më herët. U kun të më knaq në natyrë. Kush e ka menu? Kjo se ka menu. Që ka me prejo në për një video në YouTube. E, unë po du me therë pulën tash. Ma, ku për të në cilën pjesë me e cilën me jalon, dyshish? Që brut, që dyshysh, e ndje në brut, që sa keq. Do ta ndjej edhe me. E, e, Do ta ndjej mirë. mos e gjelleza nolëzën, i ndyrë. E, jo budall. Më je, se marr. Çfarë, çfarë qa me privi? Çe çke? Mish. Aho. Ma e, mos e, edhe tani, i lanë dur të mirë, se mishi bardh, letë më në shmu. Zbën roa me hongër. Po, jo, edhe dur të qatë, s'ba me prej kur gjë, me qëta, se me Ai qëto. se infektiv kom su bru tash e di. Ta sa Me më ta një lënë sa që. A po pëlqen e se mori pulës. E, po pas ka ramër mikrofoni për qefit, më kush na të ka moj. Momo, mos e prishë. Shtima, shtima. Kështu që po ndobi vetë se po kontribuoj diçka. You can do it, brother, you can do it. Amo po levrit shumë të dish. Shumë slime. Po dhe, Ma vren çto ata? po lëm. Ku, oh yeah. S'po më beson më duket me i kështu sana. Jo. Po të, po gërditesh, apo? Jo, ty me veç s'po di. Nëse të, Po, bro, të qa- gjop ki prej Qa kum po në Ama që në kuj kum kohë, shti tha. dur në Itali unë, Shumë, shumë, shumë. në sa organe. Ish pak se ke për keq kuptoni. Në operacion e kam fjalën. Kështu kum bo operacion edhe kështu në organe. Që ne veta cute, ke motat. Se e kam. O, ku po shkoni more? Ti ta cute të dy. Ku jeni tu shku, jo? Ju në kanë alo. Po bëni me shku mo ngërmesha, a? Po, alo, jani kanë erën. Që me shku, apo ta të mishë edhe mutyve? Tash gjesim pak krëp. Garlic, hudër, po, e blume. I parë. Miellin me përzi. E sa hudër, se më pëlqen. Kjo është pi preferencave. Çka kena të bo tutorial, a? Që është toro? Mos të njekni këto si tutorial, se ku me ti që shutë. E bojna mishin me këtë. E përzina edhe e vendosën në air fryer. Wow. Pas ju kënaqur. Opa. Sa proteine bruk në moshta. Bruk 750 gramin mish. It's not white chicken if it isn't chicken. Oh, if it isn't white. Që sa mish i bardhë është O, literally i racist. bardhë. E jo me po ka dalë. O le të hakë more, provoje. Brudën e... Ti më thotë tash i këshyri. Lis ku ka bo Tom Cruise. Pre, pre, pre. Lisa i ka fare. Okej, çka me bo tash? E kryta punën, no? O bro, do të lihet more që shtu. No. Fala. Arru që do të më kullu. Brudën e veçon këtu u silla, ha? S'më ne kur gjë me bo. Bro, po s'po den. O, a din sa ke shtu nejt vet? Që jam të thonë, merri një letër kuzhinës. Edhe që gjatë sajë. Ku me mo letrën? Qe. Po, a din besa bukën e kom bo në veç tash. Sa ven e kom bo. Për ne veç edhe pak i qisën. A me qitë krejt, a me bo të pat me lunë. Po din. Ah, po që s'bona. Po din, tani prapë edhe. Jo bera si ki. Shumë më dëka. Po që i luj magat, bra? Jo që i luj magat. Une eksperti. Po, plotën e kena Gordon Ramsay. Unë jam Gordon Ramsay veç për vi. Okej. Për pulë që kjo, 25 minuta. And we are good to go. Tash, A shumë ma më unë do na me bo orizin. Që jemi pas pak, një commercial break. Një ndales të shpejt deri në market, aka në boshe, se du të bi marrë do fleta të kive për me bo egg fried rice. Easy, ku paska sopën nxjerrë. Çaj bëj, hajde shkojmë te e bashkë ju. Wow. Se në kapër. Kende po me shpo. Okej. Tash kam me bo sosën, e cila përbëhet me ginger, soja edhe mjalt, ku farë përzirje para më. Edhe këtë normal du të me mot, po na shkojna me paushall. Po soja të knaqë, është shumë e gjalpt, tani mjalt. Normal kena mjalt natural, ama pe përzina pak me, Mixja? po. Pse? Se kjo është e Shumë fort, e lashtë, nuk shkrihet. Pa se pjenë zedi shkri. As po do mi qisë na? E bëshë të gjitha. Po rajna, po thojna që e kena qiqëtën. Me mjalt natural, Mam nëse e këshy që të... Jo bëj këtë lujna me ongër vet, o që sa e mirë, ke si kristal. Qëto veç e blajtën për sot se, Si mjaltë të hotelit. po, ama s'piqas shumë se peqas edhe një luksin. I përziem, ku e, soja me mjalt. Ku që interesante. Të na bo njerët, o kini mu elmi. Interneti i ka fajet. A din, nëse është të postu me kjo video, si na helmu. E vërtet. Si na elmu po e në spital. Për e kjerë që i në Ate bro të banë orizin, se po më intereson. Në replane, që janë të yly me vaj. Me vaj. Jo, është yly Lisa, se unë e shku, sa të do. Jena. Ashtë, thanks si po më përfshin. Tamam puna po. Gjithmonë. Erdh pjesa i. Që kena mi ro në dy ve. Atë këto deri në fund i disë kur e kena bërë qëto, që s'kun guzu mi thy vetë. E gore. Të vogla ama të mira. That's what she said. Do të mi bo këto si vezë të shka për dherna, edhe me qëta në orizin për mu. Okej, a jemi gati? Nashta, o, nxi? Jo, s'u nxej. Hajde mo, hajde mo, let's go! Në s'kam shumë vend ka mirë. Prit pak. Unë kisha thonë me qiq tash. Sa sa në gjitë. Që po po, që është një sekund. Prit. A, është kena me qit edhe kip, po vetë sot. A, zot mjalt, soja, hudër. Ve. Kor njes në kishën mami mi bo që të zana, të shkon edhe ajo këtu. Ka shumë eksperimental. Amo neve s'na kish lënë. Ndrem planesh, e morëm ma një pjesë letër në busme. Mamma mia, wow. Si për të dyja të mira, po. U, pas një më këndata. Are you excited? Yes. It's like, Hajde. Do është vetë të deka. Come on, fund, hajde, let's go. 2 hours later. Cheers. Cheers. Bro. Me I mjalt, mërë interesant. Shumë baba me mjalt. Qysh, Edhe për me dhe ëmël edhe gjalë. O, po e mirë. Orizi i mirë veç pak kryp. Po duket aty. Po, dhe me pak krëp. Gjithsesi ke sukses. Pasi? Se ja nisi me perën të diellit pas 2 ora. Val, air fries shumë ma mirë se sa në fërtere. U se vrejta cila cila. Që kjo është ma butë është air fries. Po, tja, po të provu. Nëse doni me një tutorial bashkë me neve, s'ka me dal nisë na me çfarë fotën tyve. Amo gjithsesi faleminderit që keni shikuar videon, shpresoj që ka pëlqyer. Tash jeni në episodin tjetër me Cooking with Joti and Joti and Lisa Lisa. Show. Wow. Hajde hojmë tash. Hajde, ma ti. Bëjnë.